Partia Socialiste e vënë në akuzë për munges transparentës dhe punimeve të asambles ka publikuar në faqen e saj debatet që u zhvilluan me dyert të mbyllura që kanë shoqëruar gjithë mbledhjen. Zëri më kritik pas Ben Blushit ishte deputetja e Shkodrës Mimoza Afizi, e cila tha se është ndjerë rrezikuar pas asaj që ndodhi në Elbasan e më pas në mbledhjen e grupit në Tiranë dhe ka kërkuar ndjesën e Edi Ramës. Propozimi i tij i fundit për zhvillimin e një referendumi në Partinë Socialiste i hedh poshtë argumentat e tij, sepse lind pyetja: përse pas kemi kohë të shkojmë pranë antarëve të Partisë Socialiste të kërkojmë referendum dhe nuk pas kemi kohë të respektojmë statutin aktual, pra të kërkojmë votën me një kandidat përballë? Unë miqtë e mi dhunën nuk e pranoj. Nuk pranoj që një koleg ynë të lëshohet prej e njerëzve agresiv. Ndjehem keq nga heshtja mbytyse e kolegëve të grupit. Unë miqtë e mi pas incidentit të Elbasanit dhe skenave të dhunës së ditës së hënë në Tiranë, ju them sinqerisht se ndjehem e rrezikuar për veten apo për kolegët e mi që po ndjekin këtë kaos. Dhe kjo më trishton pa mas. Këtë nuk ja fal miku tim, kryetar të Partisë Socialiste. Se për një dekadë që bashkëpunojnë, pas viteve të tëra që e kam ndjekur pas, me shprehje se do sillnim bashkë në këtë vend më shumë begati, siguri e liri, nuk ja fal që erdhi dita të kem frikë se unë apo njëri nga kolegët e mi do të cënohet fizikisht për arsyen e thjeshtë se nuk jemi dakord me të. Unë sot prita dhe do të vazhdoj të pres një ndjesë prej tij për skenat e dhunës së ditëve të fundit. Nuk e bëri sot, shpresoj ta bëj së shpejti. Nëse nuk e bën, unë e kam shumë të vështirë të jem pjesë e aktiviteteve të tija publike. Edhe arta date që pak ditë më parë u shfaqe qeshur në krahët e Edi Ramës rezervoi disa kritika në fjalën e saj. Ideja e referendumit nuk e ka lënë të kënaqur datën që ka zgjedhur të i drejtohet me këtë pyetje leadershipit. Kur mund të më krijohet mundësia që unë të kandidoj dhe të bëjmë kryetare partie pa aspiruar për të bërë kryeministër? Pakënaqësia e datës ka shkuar deri në tone paralajmëruese. Partia Laboriste mbledh kongresin dhe konventin e saj çdo vit. Dhe çdo vit një sfidant mbledh 30% firmave të konventës dhe hapet gara, jo siç është bërë në statutin e ri, që të dalun të mbledh 10% të firmave të kongresit dhe pasaj kongresit të votoj nëse unë duhet hynë garë me 50+1. Këto janë artifica që e mbysin demokracin dhe nuk krijojnë shanset barabarta për të drejtuar një parti kaq të madhe. Dhe unë uroj, sepse në moment që do të gjykoja që do të thellohet mbytyja e frymës demokratike, po ja u them që një çerek shekulli të milituar në një forcë kaq demokratike që i ka dhënë vendit kaq shumë zhvillim, nuk është një dramë e madhe që të largohesh. Dhe këtë e them me bindje të plot. Ben Blushi provokoi të pranishmit me këtë deklaratë. Se ka marrë vendim. Nëse duhet zgjedh mes Partisë Socialiste edhe Shqipërisë, padyshim do zgjedh Shqipërinë. Padyshim do zgjedh Shqipërinë çdo ditë edhe deri në fund. Kundër përgjigjet që mori nuk ishin të pakta. Të kesh nxjerr vendin nga kriza. Ti kesh dhënë mësime vetes dhe ti kesh kthyer atë që meriton qytetarit. Dhe të bësh debat sikur ke dështuar është totalisht fatkeqe. Nuk jam dakord me asnjërin nga benat, në fund edhe me mikun tim Ahmetaj. Ne nuk kemi zgjidhje tjetër që duhet ta duam Shqipërinë. Edhe e them pa asnjë lloj vetëmbajtje, sepse secili prej nesh që jemi deputet Partisë Socialiste, nëse do të kandidonte i pavarur, unë besoj që shanset për të zgjedhur deputet do të kishte zero. Unë nuk jam dakord me Benin që thotë midis PS-s dhe Shqipërisë unë zgjedh Shqipërinë. Pa bashkë? Ne tjerët pas kemi zgjedhur PS-n dhe kemi lënë Shqipërinë mbas dere? Këto aludime, këto lloj udhkryqesh, besoj që nuk shkojnë, janë të tepërta. Pra pa çdo ndarje parimore fshihet një interes personal, fshihet një ego personale. Ka qenë raste që më ka ardhur shpirtin majtundës. Po ama, që ditën që kam ardhur në Partinë Socialiste, i kam thënë vetes, prit dal. Ka ca njerëz. Pemësh Partia Socialiste, hajde marrim gjithë sopatën dhe ti biem. Bam njëri, bam tjetri, derisa të bjerë. E kur të bjerë, themi, o, po si ra kjo. Pra! Nëse zgjedhim partinë, apo nëse zgjedhim Shqipërinë, unë fakte refuzoj fare këtë si ndarje. Se as
as qëndron dhe as duhet, as nduket ushtrim logjik të merremi me cili prej nesh zgjedh partinë e cili prej nesh zgjedh Shqipërinë. Janë të dyja një lloj. Kemi zgjedhur të gjithë të njëjtin gjë. Sepse në këtë parti nuk rrim për ndonjëun këtë parti, por rrim për sa kohë kemi mundësi ta bëjmë më të mirë Shqipërinë. E as ekziston fare ky bast. Është grack logjike që për hir të vërtetës as më pëlqen që e dëgjova dhe as preferoj ta vazhdoj. Historia e referendumit, kryetari e deklaroi, mua më duket kundërproduktive dhe barr për të gjithë ne. Unë nuk e pranoj dot që e majta të përdoret si instrument për të vendosur Partinë Socialiste në cep tringut. Nuk e pranoj dot. E refuzoj dhe jam gati të përballem me gjithë secilin që artikulon këtë tezë që Partia Socialiste është më djatha se sa PD-ja. Nuk është folur për thelb deri tani. Deri tani në këtë parti është folur vetëm për ambicie. Për thelb të majt akoma më keq nuk është folur. Fjalën e fundit kundër Blushit ka tentuar ta thotë Vangjush Dako. Është thjesht një mlef. Kam qenë vetëm me Blushin, e tha atje në pesë, do të shkatroj ty një vit e gjysmë para. S'kishe punë fare atëherë me këtë. Do të shkatroj. Këto nuk janë sjedhje të një kolegu që vërtet i dhimbset Partia Socialiste, këto janë ca mlefe personale që mund të ketë. Faktikisht, kishe një fjalim sot të reqës, unë era këtu shumë i acëruar nga Elbasani, mendova thash Blushi tiki mos jetë më këtu antar i PS-s, për çfarë duhet jetë më antar? Pas 6 orësh debati, pikat mbi i ka vënë kreu i Asamblesë Kombëtare Socialiste Gramoz Ruti, i cili debatin brenda partisë e sheh si shërbimin më të mirë që mund t'i bëhet kundërshtarit politik për zgjedhjet e ardhshme. Nuk mund vesh. Në betejën e ardhshme elektorale, me integritet moral dhe politik të cunguar të leadershipit partisë, siç është kryetari i partisë, që do të heqë fushatën. Ky është shërbimi më i madh që mund t'i bësh kundërshtarit. E pana për paga politike. Dhe ne kemi 8 muaj që diskutojmë vetëm këtë çështje. Atëherë kushdo të ishte nga ju vetë, çfarë do bënte? Po të ishja unë të atakoja, do bëja vetëm gjë. Mocion u zbesimi. Po, është normale të bëhet. S'ke i besim e këta. Ti bëj mocion u zbesimi, ta hekim, shkeme atë punë. Ky s'ka ndorë këta. Ky kishte dorë atë që bëri. Që tha më plaset keni 9 muaj dhe unë kërkoj emocion besimi. Dhe që të vesh në zgjedhje të duan shumë shka, po të duan 3 gjëra. E kam thënë dhe mos u mërzisni nga kjo. E para fryma. E dyta organizimi, e treta veprimi politik. Deri më sot, as frymën, as organizimin dhe as veprimi politik se kemi. Ku do vemi? Kjo është i hapç në tavolinë e kundërshtarit. Prandaj, për mua, problemi është më shumë politik, se sa organizativ dhe statutar. Pavarësisht tonit të ashpër në mbyllje të punimeve, fjalës së Ruçit nuk i munguan as batutat. Kë bërësha ka me Blushin, po po e them këtu, se kemi këto 7 muaj që po qajnë për statutin e partisë. E dini që thashe, kur flasën 3 veta, vajtë 25 vetë në këtë partijë, thashe, kushta, Fatos Nanua i pari, thashe, Edi Rama i dyti dhe ti Blushi i treti, për statut partije, valla im vjen të vras vetin thash. Zoti ministri i Brendshëm ka ndonjë gjë me rendin? Sigur s'na fal, domethënë duket. Edhe makinën time ke gjobitur 20 herë. Unë çfarë të bëj ty që më prish rendin tash ti?